Faktikisht dhe ne u vëmë në dieni në përmjet medjave që ka një shqetësim të prindërve që kanë fëmijë me aftësit kufizuara, në rastin konkret fëmijë të spektrit autik, të cilët kanë ngritur shqetësimin lidhje me praninë e mësuesve ndihmës. Nuk kemi një ankesë konkrete ose akoma nuk kemi hyrë, le të themi, në shqyrtimin e një çështje të tillë, pasi ne mendojmë që kjo situatë ka pasur një zgjidhje tashmë prej kohësh. Akoma nuk kemi dieni që pse ka ndodhur, pse për momentin nuk ka mësues ndihmës ose është thjesht një vonesë. Jo si edhe nëse është vonesë, prapë është problematike, sepse fëmijët duhet ta kenë në vazhdimsi dhe në mënyrë të përhershme mësuesi ndihmës në gjatë barvajtjes së mësimit. Natyrisht neve do të drejtohemi me një shkresë Ministrisë Arsimit, kuptojmë që a janë mbledhur një herë komisionet multidisiplinare për përcaktimin e llojit aftësisë kufizuar dhe të nevojës mësuesit ndihmës, a janë caktuar mësuesit ndihmës, pra është një problem që ka lindur si pasojë e mos përcaktimit mësuesve apo të vonesës mësuesve të ndihmës. Dhe pastaj për të kuptojmë realisht problemin që ka ndodhur dhe vlen vetëm për këtë kategori fëmijësh apo dhe për kategori tjera, për të kuptojmë më nga afër situatën. Dhe nga ana tjetër, një nga kërkesat që më duk shumë e drejtë dhe që është kohë që po artikulohet dhe neve kemi kohë që e diskutojmë me Ministrinë e Arsimit është dhe cilësia e mësuesve të ndihmës, sepse ajo që unë vura re nga informacionin media është që kërkohet edhe tashmë që mësuesët të jenë të dedikuar dhe specializuar. Kjo është një gjë që ne kemi kohë që ja themi Ministrisë së Arsimit, që nuk mjafton më vetëm sasia e mësuesve ndihmës, por sidomos tashmë shumë e domosdoshme cilësia e këtyre mësuesve. Për fat të mirë ne vëdim që disa universitete kanë përshtatur kurrikulat e tyre për të nxjerrë mësues të specializuar në programet e tyre master. Ne vëdim edhe që janë diplomuar tashmë disa të rinj për mësues të specializuar. Por ama, me sinjalizimet që kemi, dim që akoma këto mësues të specializuar nuk janë futur në sistemin e arsimit para universitar. Kështu që unë do thoshe që në rastin konkret, nëse akoma nuk kanë filluar mësuesit ndihmës, do duhet fillojnë në mënyrë të menjëhershme punën e tyre.